ndryshin si lëvizje dhe ju i that ato pika tuaja sepse mendoni që vjen si pasoj kjo pas zgjidhjeve të 25 prillit. Megjithatë, nëse flasim për emra konkret, për shembull zoti Tavlant Balla plotsoi atë kërkesën që ishte vënë në Elbasan, arriti dhe të kishte një numër shumë të lartë votash. Zoti Bleder Çuçi arriti objektivin me 3 mandate. Zoti Blendi Krosi më kujtohet në Berat me 5, në mos gaboj, mandate. Duhet ketë ndryshime edhe në momentin që arrihet objektivi? Patjetër. Po? Patjetër. Unë besoj që kur jam larguar nga ministri i mbrojtjes, kam qenë në kulmin e suksesit të të qenit ministër. Po, sigurisht. Po, sepse shiko, krijohet ideja, sikur është normale, sikur ti je, kur gabon duhet të ndrosh, kur je në rënje të karrierës. Jo, do më zë shumë. Ju e marrët në sportivitet, kur ndodhi dhe... Jo, unë kam më përpara se sa të largosha, kam thënë që 4 vjetë ministrë janë më shumë se të mjaftushme që ti të bësh diferencen, që ti të regosh që mund të bësh reforma, ti propozosh ato, edhe ti zbatosh ma dje. Kështu që ka qenë një spirale normale e karrierës time politike, pikërisht ajo gjë. Për mua është krejt normale 4 vjetë, të mjaftushme. Nuk ka për shtypje, edhe zoti Rama ka thënë diçka të tillë që më shumë se sa 5, në mos gaboj, ka thënë Rama si ministër nuk duhet të qëndroj dikush. Kam për shtypje vetëm dy emra, vetëm njëri më vjen në mendje tani, zoti Ametaj e ka kaluar në 6 vite, ndërsa të gjithë të tjerët janë ndryshuar, po. Ka një, e para ka një pozicion tjetër, le të themi. Por ndërkohë besoj që pozicionimi i zotit Ametaj atje lidhet edhe me faktin që duke qenë në krye të punëve të rindërtimit, por sigurisht i ka dhënë një dorë edhe ministres së shëndetësisë për procesin e menaxhimit të Covidit dhe të vaksinimit. Këto kanë qenë, le të themi, detyra ekstra të pa llogaritura më parë, sepse na kush nuk ka ditur që bind as që binte tërmenti, as që binte Covidi. E sigurisht që ka një logjikë, ka një vazhdimsi të punëve të lëna, rindërtimi s'ka mbaruar akon, ka filluar po s'ka. Për fat keq kuptojmë që Covidi do të vazhdojë edhe pak. Për fat keq, e shpresojmë që do të vazhdojë edhe për shumë pak, por gjithsesi ka pasur një logjik normale të vazhdimit të punëve që ka bërë që edhe këta kolegë të jenë në pozicione të njëjta ose të ngjashme me ato që kanë pasur më parë. Ju kuptoj qartësisht.